Shikues sa abcnews ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, jemi në hapësirën Breaking News, do të jemi drejt për drejt në këto momente për të ndjekur deklaratën e përfaqësuesit të kompanisë Bazeli, e cila në fakt identifikoi dhe mbetjet e rrezikshme të dala nga kompania Kurume. Ndjekim drejt për drejt në këto momente. Dhe të ankorohet pasdite. It was due to come in this morning at 8 o'clock, but it has been asked by the authorities to hold at the anchorage about 1 kilometer offshore. Pritej që të arrinte sot në mëngjes në orën 8, por është kërkuar nga autoritetet që të mbahet 1 kilometër larg bregut. We have it on good authority that the captain asked to come in and was told to stay put and wait. Kemi informacion që autoritetet kanë kërkuar që kapiteni të vi dhe të qëndroj në pritje tashmë. It is our belief that the delay is due to you all here. Kam besoj që kjo vonesë, kjo shtyerje është për shkak se ju të gjithë jeni këtu. But we do believe it's situated here at this spot. We are not sure what the authorities will do next. Ne besojmë që pasdite anija do të ankorohet pikërisht në këtë zonë, por ne nuk jemi të sigurt se çfarë do të ndodhë më pas nga autoritetet. We do know that there's a prosecution investigation ongoing. We would hope that the prosecutor team will be here when the ship arrives. Jemi në dijeni që ka një procedim penal nga prokuroria për këtë çështje dhe besojmë që ekipi I prokurorisë të jetë këtu kur anija të arrijë. We would hope they would put the containers under high security watch and not allow them to be opened until it can be done in an organized way in the public view so that the contents can be sampled and later analyzed. Shpresojmë që hapja kontenjerëve të bëhet në mbikëqyrje të rreth dhe në vëzhgimin e publikut gjithashtu dhe derisa çdo gjë të skanohet dhe të ekzaminohet për mbajtja e kontenjerëve. There has been a lot of controversy about this waste shipment. Some people Ka patur shumë polemika për këtë dërgesë me anije. Some people are saying that it is not hazardous waste. We are claiming we are 95% sure it is. We would like to find out the truth by a proper investigation and sampling and analysis. Ka diskutime që nuk ka mbetje toksike, por ne jemi 90% të sigurt që këto kontenjerë përmbajnë mbetje toksike, kështu që kërkojmë dhe presim që të ketë një analizë të plotë nga organet kompetente për mbajtjen e kontenjerëve. In any case, we are 100% sure this waste should never have been exported to Thailand. We have gone to Thailand, to the factory where it was intended to go. Jam 100% I sigurt që kjo ngarkesë nuk duhet të eksportohet në Tajland. Ne kemi shkuar tek fabrika në Tajland dhe kemi parë aty në vend. We did take samples at the factory around the facility. The soil and dust were analyzed. We found levels of heavy metals like arsenic and lead far exceeding the Thai guidelines. Kemi bërë ekzaminimet tona në fabrikë dhe në zonat përreth dhe kemi gjetur që aty ka mbetje toksike të rrezikshme, arsenic, lead. Dhe plumb, kemi marrë edhe pluhurin dhe kemi investiguar. And the levels were even higher than those found by the United Nations at Elbasan, one of the hotspots of Albania, where the steel industry is operating and where we believe this waste originated from. Ne besojmë që kjo ngarkesë ka origjinën nga kompania e Çelikut që është vendosur në Elbasan dhe për këtë arsye janë bërë të gjitha vëzhgimet e duhura. So the levels were even higher than the Albanian levels at this Thai facility. And we are very concerned that this type of export continually to these type of places around the world
is just contaminating agricultural land and harming the people and the environment. Niveli mbetjeve toksike që ka dalë nga Shqipëria është përtej niveleve të lejuara dhe ne besojmë që ky eksportimi nga kesave është ndotje për zonat e agrikulturës dhe të ambientit, mjedisit. When industry has a pollution problem, the solution is not to export it to other parts of the world, it's to solve it here at home. Kur industria ka probleme me mbetjet, zgjidhja është që të mos eksportohet në vende të tjera të botës, por të kërkohet zgjidhja aty ku bëhet industria. So we are hoping this ship sends a message that its arrival back home is just the beginning, not the end of this story, because there's a lot of work to do to find out who the perpetrators were and what we're going to do about this kind of waste in Albania in the future. Atëherë, thimi I kësaj anije këtu përsëri mbrapsht në Shqipëri është fillimi I kësaj historie dhe jo fundi, pasi ne besojmë që këto mënyra për t'i eksportuar janë të dëmshme dhe duhet që të kemi marrje masash të duhura për këto çështje në këto nivele. The first thing that needs to be done is to have a public opening of the containers, break the seals, take samples. We are here to tell the Ministry of Environment and the prosecution office that it's normal to split the samples with independent bodies. BAN is here to collect the sample from the ship, and we urge that they send other samples to other independent bodies to have an accurate testing at the laboratories. Gjëja parë që duhet të bëjmë është që të hapen kontejnerët në bashkim publik, të merren ato modele, kampionet dhe të analizohet. Once the sample is analyzed, you will have a chemical fingerprint of this waste. Modeli apo kampioni ju do të keni një gjurmim të këtij analizimi. And you will be able to determine precisely who the generator, the origin of this waste is. Dhe kështu ne mund të kemi një fakt konkret për të ditur se kush është cili është organi I origjinës që ka shkaktuar këtë mbetje toksike. So later today, I hope to meet with the ministry. They have invited us to their offices. We hope they will commit to letting us have a sample that we can take to a laboratory, and that they too will find another independent body for another sample. So hopefully we have at least 3 independent investigations on the nature of this waste. Më vonë kemi takime me Ministrinë e Mjedisit, të cilët na kanë ftuar dhe shpresojmë që të na lënë të marrim modelet, kampionet nga kontenjerët dhe të bëjmë analizat tona, edhe ata do të bëjnë analizat e veta dhe shpresojmë të arrijmë që të kemi 3 kampione me 3 analiza nga 3 organe të ndryshme. So now we will take your questions and have them translated for me and back to you. We will take them one at a time, please. Tani është koha që ju të bëni pyetjet dhe të kërcejmë dhe pastaj ju ja të dhënë shpjegimet në radio. Prokuroria e Durrësit vendosi sot sekuestrimin e 102 kontenjerëve. Si e konsideroni këtë vendim? Durrës Prosecution Office has ordered today the sequestration of 102 containers. How do you consider this action? This is good news that the prosecution is taking charge immediately. Kjo është një lajm I mirë që prokuroria ka marrë me një herë vendim. The containers do need to be safeguarded, and the opening of them needs to be fully transparent in the public view. Kontenjerët duhet të ruhen në masa të rreta dhe duhet të hapen me bashkimin e hapur të publikut. No one will trust the results if they don't see transparency and the sampling done in daylight. Asnjë nuk do t'i besojë rezultateve të analizave nëse këto nuk kryhen në transparencë të plotë në sy të gjithëve. Ku është tani anija dhe ka mundësi që të jetë në det të hapur apo është e sigurt që të ankorohet te porti I Durrësit? Where is the ship now? Exactly. The ship is about 1 kilometer off. You can actually see it if you get a vantage point. You will see 3 ships at the anchorage. The Molina is the middle one, the
Ania është 1 kilometër larg bregut, ju edhe mund ta shihni nëse keni një pamje edhe më të gjatë detit. Ania e mesit është Ania Molina, e cila është Ania në fjalë, për cilën A rrezikon të rrinë në det hapur? Is it a risk to stay over there? Well, there's a restaurant right over here called Rooftop XV, and you can go up there and have a coffee. And up there, you will see in that direction 3 ships at the anchorage, and it's the Moliva's the middle one. Yes, but you it's can sure see it that from it there. will come at the port or it can stay at the open sea. We're not sure, but I believe that they're waiting till this afternoon. I don't think it's going to go anywhere else. It's been told to wait. I think it's waiting for this press conference to be over with. Atëherë mendoj, nëse ju shkoni te një restorant të sipër në rooftop quhet, mund ta shihni Anien, është e mesit Ania Molina. Besoj se nuk do të ikë Gjokundi, pra do të qëndroj aty derisa të ketë një njoftim, derisa kjo konferencë të mbaroj dhe vazhdojmë. Nëse analizat do të rezultojnë ashtu siç ju mendoni që janë mbetje të rrezikshme. Si mendoni më pas ku duhet të përfundojnë këto mbetje? The analysis result as you are pretending that subsequent in these containers. What is your opinion on these containers? And where do they have to be sent? If what we're saying is true, and we're 95% sure that this is steel dust collected by filters at the steel plants in Elbasan, it is hazardous waste by international law, and this export was a criminal export, should never have happened. Nëse është e vërtetë dhe ne jemi 95% të sigurt që këto kontenjerë përmbajnë mbetje toksike të cilat kanë dalë nga metalurgjiku e Elbasanit, kjo është një proces kriminal, le të themi, dhe është e ndaluar. And this kind of waste normally would be processed first by recycling the zinc, but then it's still a hazardous waste because you have lead and arsenic and cadmium in it. So then you would still have to dispose of that material. And it needs to go into what they call a hazardous waste engineered landfill. The waste ultimately will need to be disposed in a landfill that's designed for hazardous waste. Kështu që mbetjet toksike duhet të shkojnë përfundimisht në një landfill I cili është për mbetje toksike të kësaj natyre në mënyrë definitive. The plan for sending it to Thailand was that this very polluting, dirty factory was to take out the zinc, but they were going to dump the rest of it in the Thai environment. And that is not a solution. Zgjidhja që ata kishin menduar nuk është e duhura, pasi ata mendonin që në Tajland të bëhej kjo ndarja e zinkut, e cila po Kemi ndjekur një pjesë të deklaratës së përfaqësuesit të kompanisë Bazeli, cili në fakt kërkon me këmbgulje që të bëhet çdo gjë me transparencë, ndërsa thotë se ende nuk din se çfarë do të ndodh me anien, ku në të ka gati 102 kontenjerë me mbetje të cilat janë kthyer nga Tajlanda, janë dyshuar se janë mbetje të rrezikshme, megjithatë do të jenë hetimet dhe analizat që do të kryhen në fakt për të kuptuar nëse janë vërtet të rrezikshme dhe për ballafaquar të gjithë pretendimet e palove. Ne do të jemi pas pak edhe me kolegun Leonida Musaj për të parë në fakt se çfarë do të ndodh me këtë anije ku ndodhen kontenjerët me mbetje të kthyer tashmë nga Tajlanda, mbetje në fakt të cilat kanë dalë nga kompania Kurum. Do të jemi vetëm pas pak për të folur për këtë çështje, por si fillim le të kemi një shkëputje shumë të shkurtër. Jemi rikthyer në studio, do të jemi në këtë moment me kolegun Leonida Musaj për të folur pikërisht për këtë anije në të cilën ndodhen edhe kontenjerët me mbetje të dyshuar të rrezikshme, megjithatë do të jenë hetimet ato të cilat do nxjerrin të vërtetën. Lidhemi me kolegun. Leonida, të përshëndes, atëherë, do të fokusohemi pak së bashku tek pjesa e anijes. Çfarë do të ndodh me këtë anije dhe kur pritet sipas burimeve që ti ke dhe informacioneve që ti ke, kur pritet të ankorohet?
Përshëndetje Fabiola, në fakt anija ndodhet tashmë në radhë rreth 1.5 milje larg portit të Durrësit, larg kalatave të tij. Prokuroria e Durrësit ka nxjerrë një dokument dhe u kërkon të gjitha agjencive ligjzbatuese që operojnë në portin e Durrësit që të marrin masa për të sekuestruar 102 kontenjere të cilët dyshohet se kanë mbetje të rrezikshme në brendësi të tyre. Në këto momente policia dhe kapiteneria e portit të Durrësit po bashkëveprojnë me njëra tjetrën, ndërkohë që autoriteti portual po vënë në dispozicion kalata të përkatëse për të shkarkuar dhe për t'u lënë një hapësirë të dedikuar pikërisht të këtyre 102 kontenjerëve, të cilën në hetimet e prokurorisë dhe në listën që ajo i ka çuar autoriteteve ligjzbatuese në portin e Durrësit janë të gjithë të koduar, pra 102 kontenjerë të cilët do të zbresin nga anija e cila ndodhet tashmë në brigjet e Durrësit, pra në radhë, do të shkarkohen pikërisht 102 kontenjerë, pasi ajo në brendësi të saj ka me qindra kontenjerë të tjerë të cilët janë për hesab të shteteve të tjera apo për hesab të kompanive të ndryshme të cilat janë në mbar botën. Nuk ka ende një orar të përcaktuar, Fabiola, se kur do të ankorohet pikërisht në një prej kalatave të portit të Durrësit anija e cila ka sjell këto 102 kontenjerë të cilët si kundërshtar dhe pak më parë dyshohet që mbajnë mbetje të rrezikshme në brendësi të tyre dhe konkretisht zing, por dihet që ajo është nisur në fund të muajit të korrik në drejtim të Tajlandës, atje ku më pas rrjeti Bazel arriti të zbulonte dhe si ata dhe pak më parë përfaqësuesi i rrjetit Bazel që janë të sigurt se 90% mendohet që ato mund të kenë mbetje të rrezikshme. Më pas, pasi anija të ankorohet në portin e Durrësit dhe 102 kontenjerë të veçohen pikërisht në një ambient të posaçëm në një prej kalatave të portit të Durrësit, do të merren dhe mostra, do të merren kampion të këtyre kontenjerëve për t'u analizuar pikërisht në 3 laboratorë të ndryshëm dhe kjo ishte dhe qëllimi i kësaj deklarate përshtyp nga pra në 3 laboratorë të ndryshëm për të ballafaquar rezultatin për çështje besueshmërie apo jo? Patjetër, dhe kjo ishte pikërisht dhe ardhja e përfaqësuesit të rrjetit Bazel për të kërkuar pikërisht këto detaje, pra që tjetë një proces i drejtë dhe të transparent ku të ketë edhe media të pranishme në momentin që të merren kampionet nga mbetjet të cilat konsiderohen të rrezikshme. Po ka ndonjë njoftim apo reagim nga prokuroria e Durrësit se si do të veprohet për gjithë këtë çështje? Tani më që janë kthyer, që u kthyer anija pas? Në fakt ka një reagim nga ana e prokurorisë së Durrësit, siç e thash edhe pak më parë, ka kërkuar të gjitha agjencive ligjzbatuese të cilat ndodhen në portin e Durrësit, dogana, policia kufitare, autoritetit portuar të Durrësit, kapitenerisë së përgjithshme, kapitenerisë së Durrësit, të cilat të marrin masa diskrete në mënyrë që ky proces të jetë sa më transparent që të jetë i mundur. Më vonë do të brijë anija pikërisht në kalatën e një prej kalatave të Durrësit të autoritetit portuar të Durrës, dhe më pas do të merren dhe kampionët, por se si do të procedohet më pas, ende nuk dihet. Nëse këto mbetje realisht vërtetohet që janë mbetje të rrezikshme, më pas përfaqësuesi i rrjetit Bazel sugjeroi që këto mbetje të groposen diku në masa të rreta sigurie. Diku që nuk dihet se ku, besoj është diçka që do të vendoset më pas. Leonida, të falenderoj për këtë raportim dhe informacion. Më thuaj, nëse ke diçka tjetër për të shtuar. Do të mbetemi në kontakt, Fabiola, pasi ende jemi në këtë situatë ku asnjë gjë nuk është e sigurt dhe për më tepër nuk dihet se si do të jenë hapat që do të ndërmerren më pas. Sepse është një situatë te delikate, përveç se janë përfshirë edhe institucionet dhe ka pretendime të ndryshme, në fund ditës po flasim për mbetje që dyshohet se mund të jenë toksike dhe ne dimë se çfarë ndodh me mbetje toksike, janë shumë të rrezikshme. Mirë, Leonida, faleminderit. Fabiola, ditë them që prokuroria ka kërkuar sekuestrimin e 102 kontenjerëve të cilët kanë britur me anijen e cila ndodhet aktualisht në radhën e portit të Durrësit. Dhe do të vijojnë hetimet edhe për këtë çështje. Leonida Musaj, faleminderit për këtë informacion dhe këtë raportim të drejtë për drejtë.
Kreu I BDI-s, Ahmeti, kërkon ndihmën e liderëve të Shqipërisë dhe ndërkombëtarëve pas zhvillimeve të fundit politike dhe kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Në një letër drejtuar kryeministrit Rama, presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, presidentit francez Macron dhe sekretarit amerikan Blinken, Ahmeti thotë se kriza politike dhe kushtetuese rrezikon arritjet e marrëveshjes së Ohrit dhe parimet e barazisë e stabilitetit në shtetin shumë etnik. Kreu I BDI-s u bën thirrje për veprime të bashkëta për mbrojtjen e arritjeve të marrëveshjes së Ohrit dhe të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Kryetari I Bashkimit Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut ngresh shqetësimin për zhvillimet e fundit politike dhe kushtetuese në vend. Ahmeti u ka dërguar një letër drejtuesve të lartë shqiptar dhe atyre ndërkombëtar për mbrojtjen e marrëveshjes së Ohrit dhe stabilitetit dhe harmonisë ndërethnike që ajo ka ndërtuar. Siç shkruajnë mediat në Maqedoninë e Veriut, në letrën drejtuar presidentit Republikës Bayram Begaj dhe kryeministrit Edi Rama, Ahmeti shpreh shqetësimin e tij të thellë për planet e qeverisë së Shkupit për shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve. Planet e trishta edhe atë çuditërisht paralemruar nga qeveria e vendit se gjykata kushtetuese pritet të shfuqizojë dispozitat kryesore të ligjit për përdorimin e gjuhëve që bën gjuhën shqipe një gjuhë zyrtare të barabartë sipas amendamentit 5 të kushtetues, përbën një goditje të rëndë mbi marrëveshjen e Ohrit, barazinë, harmoninë ndërethnike dhe stabilitetin në vend. Një tjetër çështje e ngritur në letrën e Ahmetit lidhet me ndalimin e identifikimit të përkatësisë etnike në institucionet shtetërore në Maqedoninë e Veriut. Ky veprim nuk ka të bëjë vetëm me BDI-n, por prek parimin e përfaqësimit të drejtë I garantuar nga amendamenti 6 I Kushtetutës së Maqedonisë së Veriut dhe qëndron si një mekanizëm mbrojtës për të parandaluar mbizotrimin e shumicës ndaj jo shumicës. Ndërsa shqetësimi I tretë për drejtuesin e BDI-s është formimi I një shumice qeverisëse pa përfaqësim të drejtë të komuniteteve etnike. Gjykata kushtetuese duke eliminuar deklarimin e përkatësisë etnike shkel vetë kushtetutën, ku si vlerë themelore të saj ka përfaqësimin e drejtë dhe adekuat dhe se na kthen në gjendjen para arritjes së marrëveshjes paqësore të Ohrit. Këto tre goditje të mëdha shkruan Ahmeti ndaj themeleve të marrëveshjes së Ohrit përbën një kërcënim serioz për paqen, stabilitetin, harmoninë ndërethnike dhe demokracinë multietnike në Maqedoninë e Veriut. Këto nuk janë thjesht çështje të brendshme politike, por kanë pasoja të rënda për rajonin dhe për stabilitetin e tij. Letra me të njëjtën përmbajtje është drejtuar edhe presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, kancelarit gjerman Olaf Scholz, presidentit të Francës Emmanuel Macron, sekretarit të shtetit të SBA-ve Antony Blinken. Ai u bën thirrje për veprim të përbashkët për të mbrojtur arritjet e marrëveshjes së Ohrit dhe të drejtat e garantuara të shqiptarëve. 30 qytetarë që jetojnë në Kukës, por që Bullgaria dhe Shqipëria I njohin si minoritet, kanë ushtruar vullnetin e tyre të lirë në një proces normal dhe pa probleme. Në qendrën e votimit që u hap të dielën në Pallatin e Kulturës në Kukës, për zgjedhjet e parakohshme të Bullgarisë numërojnë vetëm 30 vota. Minoriteti votoi edhe në qendrat e hapura në Tiranë, Korçë dhe Elbasan. Në qendrën e votimit që u hap të dielën në Pallatin e Kulturës në Kukës për zgjedhjet e parakohshme të Bullgarisë numërohen vetëm 30 vota. 30 qytetarë që jetojnë në Kukës, por që Bullgaria dhe Shqipëria I njohin si minoritet, kanë ushtruar vullnetin e tyre të lirë në një proces normal. Qendra e votimit u hap në orën 7 të mëngjesit, ndërsa procesi I votimit, I cili përfundoi në orën 20 të mbrëmjes, u krye pa probleme. Votuesit janë nga fshatrat e zonës së Gorës, por edhe të qytetit të Kukësit, të cilët kanë dokumenta personale bullgare. Qendra votimi u hapën edhe në Tiranë pranë ambasadës bullgare, në Korçë dhe në Elbasan. Referuar të dhënave të censit të vitit 2023, ku për herë të parë është matur edhe minoriteti bullgar, rezulton se 7.057 persona në Shqipëri janë deklaruar të regjistruar si bullgar. Shteti shqiptar I njeh bullgarët si pakicë në bazë të një ligji që ishte miratuar në vitin 2017. Bullgaria nuk ka arritur të formojë një qeveri stabël që kur vendi u përball me protesta masive kundër korrupsionit që rrëzuan nga pushteti ekzekutivin e Borisovit në 2020. Rezultatet e zgjedhjeve të fundit të mbajtura në qershor ishin të paqarta dhe politikanët dështuan 3 herë që të formonin një koalicion qeverisës.
Mirë, jemi rikthyer në studio, do të vijojmë me zhvillimet tona. Në këtë moment ne do të jemi me kolegun Ermalvia, i cili ndodhet në SPAK, pasi është pikërisht ky organ i cili ka kërkuar sot pretencën për ish prefektin e Kukësit të Granitxhanën, 1 vit e 6 muaj burg, megjithatë për shkak të gjykimit të shkurtuar, ai do të përfitojë një tjetër dënim. Megjithatë, të gjitha detajet, por edhe akuzat do të na sqarojë në këtë moment në një lidhje të drejtpërdrejt kolegu Ermalvia. Ermal, të përshëndes, kërkon SPAK 1 vit e 6 muaj burg, megjithatë na sqaro pak sa përfiton me gjykimin e shkurtuar dhe ndalemi më pas edhe tek akuzat që rëndojnë mbi ish prefektin e Kukësit. Atëherë Fabiola, ditën e sotme, prokuroria e posaçme ka kërkuar dënimin me 1 vit e 6 muaj burg për ish nënkryetarin e bashkisë së Kukësit dhe ish prefektin e këtij qarku, Granitxhana, me akuzën e shkeljes së barazisë në tender, apo për shkak se gjykimi ndaj tij është vijuar me gjykim të shkurtuar, prokuroria në përfundim ka kërkuar dënimin me 1 vit burg. E gjithashtu, këtë dënim me 1 vit burg, prokuroria e posaçme ka kërkuar që të pezullohet dhe gjana të vendoset për të paktën 2 vite në shërbim prove. Të gjitha këto, prokuroria ka dyshime se gjana në cilësinë e nënkryetarit të bashkisë të ketë marrë pjesë apo të ketë ndërhyrë në një tender për blerje karburanti, duke favorizuar një kompani e cila garonte në atë kohë për të marrë pjesë, po themi, në tenderin për furnizimin e automjeteve të bashkisë me karburant, por gjana me ndërhyrjen e tij ka kryer shkelje ligjore. Për këtë prokuroria e posaçme ka marrë atë të pandehur për shkelje të barazisë në tendera, në vijim e ka kërkuar ditën e sotme gjykatës së posaçme që ai përfundimisht të dënohet me 2 vite shërbim prove me akuzën e shkeljes së barazisë në tendera. E kuptoj. Mirë, Ermal, faleminderit. Faleminderit për këtë raportim dhe për sqarimin e kësaj dosje. Ndërkohë, kalojmë në të tjera zhvillime. Është arrestuar sërish nga policia e Dubajit Durim Bami, një nga personat e implikuar në disa ngjarje kriminale në zonën e Fushkrujës. Mësohet se arrestimi i tij është bërë më datë 21 tetor, teksa ka qenë me masën e mbikëqyrjes së vazhdueshme nga policia e Dubajit pas lirimit nga paraburgimi në muajin gusht. Gjykata e posaçme ka lëshuar ndaj tij urdhër arresti për 4 vepra penale, nga sigurimi i kushteve për vrasje deri tek grup i strukturuar kriminal apo kultivimi drogës. Autoritetet shqiptare vijojnë përpjekjet për ekstradimin e 45 vjeçarit drejt vendit tonë. Policia e Dubajit ka arrestuar sërish Durim Bamin, një nga emrat më të lakuar të botës së krimit. Ndalimi i Bamit mësohet se është kryer mbrëmjen e 21 tetorit, ndërsa vijon të mbahet nga autoritetet e Dubajit. abcnews mëson se policia shqiptare po komunikon me homologët e tyre në Dubaj, nëse shoqërimi i tij lidhet me procedurat e arrestimit që u bë Durim Bamit në muajin qershor të këtij viti. Pasi qëndroi në paraburgim për 2 muaj, Durim Bami doli nga qelitë e Dubajit në muajin gusht, por mbeti në mbikëqyrje policore. Nga ana tjetër, autoritetet shqiptare dhe Interpol Tirana vijojnë përpjekjet për ekstradimin e 45 vjeçarit drejt vendit tonë. Ndaj Durim Bamit është lëshuar një urdhër arresti nga gjykata e posaçme si i dyshuar për 4 vepra penale, nga sigurimi i kushteve për vrasje deri tek grupi strukturuar kriminal apo kultivimi i drogës. Sipas dosjes së SPAK, Durim Bami akuzohet se ka siguruar kushtet për të vrarë Bendokën, Tori Xhexukën dhe Rigers Mihasin për shkak se këta të fundit kishin tentuar ta eliminonin për llogaritë Arben Dokës dhe Ervis Martinajt dhe për kokën e tij paguheshin deri në 1 milion euro. Hetimet e prokurorisë së posaçme zbuluan 12 ngjarje kriminale, ku të përfshirë rezultojnë të paktën 50 persona për të cilët SPAK lëshoi disa muaj më parë edhe urdhër arreste. Një aksident i rënd ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në superstradën Lezhë-Laçë pranë vendit të quajtur Kryqëzimit Treshit. Një person humbi jetën dhe një tjetër është plagosur në aksident. U përfshin të paktën 3 automjete, respektivisht 2 vetura dhe një Foristrad. Sipas hetimit, mjeti tip Opel, ku udhëtonte viktima, ka qenë duke kryer një parakalim kur është përplasur fillimisht me mjetin tip Ford dhe pas tij ka goditur një tjetër makinë Foristrad që vinte përballë, si pasojë humbjes së kontrollit. Autovetura është përmbysur në rrugë dhe për shkak të plagëve të marra, drejtuesi ka humbur jetën në vendngjarje. Qëndrojmë po në Lezhë një tjetër ngjarje, një pallat aty është përfshirë nga flakët mbrëmjen e së dielës si pasojë një defekti elektrik në kabinën elektrike të godinës. 3 zjarrfikës që shkuan për të shuar zjarrin dhe një banor janë asfiksuar nga tymi. Ata u dërguan me urgjencë drejt spitalit. Flakët dhe tymi kanë shkaktuar panik për disa orë. Ngjarja ndodhi në një godinë 10-katëshe në lagjen Beslidhje. Burime policore thanë se vatra ndodhe në kabinën elektrike apo gjeneratorin të vendosur në katin
përdes të objektit të banimit. Kemi ardhur në fund të Breaking News, unë juftoj si gjithmonë të klikoni në webin tonë abcnews.al, të gjeni në kohë reale të zbardhura të gjitha zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Në radio gjithashtu mund të ndiqni në frekuenca 105 FM. Do të ketë një shkëputje shumë të shkurtër, për më pas do t'jeni me kolegen Kassandra Pali në Shqipëria Sot, që ndroni me ABC.